Ish kryetarja komunës së Tetovës Teuta Arifi gjatë një prononcimi për Utrin Ski Briefing, ka thënë se komuna nuk ka pasur mbi 800 marrëveshje në nivel vjetor, por bëhet fjalë për pagesa të kohë paskohshme ndaj personave fizik. Izbraniot gradonaçelnik. Kryetari aktual vazhdon të zhvilloj fushat parazgjedhore edhe pse tashmë është krye bashkiak, lidhur me akuzat se ka pasur 800 njerëz të punësuar me marrëveshje, padyshim se nuk ka të tillë. Janë bërë pagesa në komisione të ndryshme, por nuk bëhet fjalë për punësime, por për angazhime. Për komunën, nuk është korrekte të përmenden emrat e njerëzve në opinion. Arifi ka shtuar se komunën e Tetovës e ka gjetur me borxhe dhe gjithë vitet ka punuar me borx duke e menaxhuar dhe mos debatuar për të. Ajo ka bërë të ditur se 3 muaj ka heshtur për t'i lënë hapësirë kryetarit Kasami. Kryetari i komunës së Tetovës Bilal Kasami publikoi listën e personave që kanë marrë mjetën nga komuna e Tetovës, siç tha ai me marrëveshje në vepër. Pretendohet për 811 marrëveshje për 406 njerëz, kurse shumica nuk kanë shkuar në punë. Dikush ka marrë 9000, tjerë 15000, kurse të tjerë 25000 e 30000 denar.